Lutia perlargimina anktit ve اللهم إني عبدك، ابن عبدك، ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك. أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي أو الله أن يمرو بيت بيري إرو بيتنت بيري إرو بريش استند كين يأيم أشنا دور انتند vendimi i mbi mua sigurisht që ndodh. Të drejta janë të gjitha caktimet e tua për mua po të drejtohem me të gjithë emrat e tu, me të cilet e ke mërtuar veten, apo të cilet i ke shpalur në librin tëndë, apo të cilet i a ja ke mësuar ndonjë prekriesave tua, apo të cilet i ke ruajtu në dijen tëndë të fshet, që të bësh kur anim pranver të zemrësime, drit të gjokësit tim, largues të trishtimit tim, dhe heqes të anktit tim. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wal-ajzi wal-kasal wal-bukhl wal-jubn wa dal'i ad-dayn wa ghalabatir-rijal O Allah, më mbroj nga shqetësimi dhe trishtimi, nga paaftësia dhe përtaçia, nga kooperacia dhe frika, nga rendimi i borxhit dhe shtypja e njerëzve. Këto janë disa lutje që transmitohen nga pengamberi i Zotit Muhammedi a.s. që duhet t'i bëjmë kur kemi angë dhe ndonjë trishtim. Dhe me të vërtet, dihma e Zotit do të vi prejtë.